Mirë mbrëma dhe mirë se u gjem shikues të nderuar të emisionit ton dhe të juaj kuptohet provita. Është kjo emisioni i fundit për këtë vit dhe ne do mundohemi që bashkë me të ftuarit tan në një mënyrë të analizojmë se si rrodhen gjitha ngjarjet gjatë vitit 2021 ose thënë më saktë me çfarë krejt sipas përfaqësuesit ose kryetarit të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut dhe zëvendës kryetarit të Odës së Mjekëve, qeveria jonë vendi ynë e menaxhoi gjendjen me pandeminë, por gjithsesi nuk do të lëmë pa trajtuar edhe temat të tjera, qofshin ato që janë problematike, po pse jo ndoshta edhe për aktivitetet e këtyre dy, unë lirisht do i quaja institucione, pra kam dirin që sonte bashkë me mua dhe me ju në studion e Provitës, është profesor doktor Nevzat Elezi, kryetari shoqatës së mjekëve shqiptar në Maqedoninë e Veriut, dhe njerit edhe epidemiolog, pastaj profesor në fakultetin e mjekësisë në UT, sa i përket se jeni apo jo, dhe me thënë dekan, tani do duhet sërish prapë të ju pyes dhe doktor Ilver Besimi, zëvendës kryetar i Odës së Mjekëve, njerit edhe subspecialist i traumatologjisë në spitalin klinik të Tetovës, me ju jo vetëm për këto dy institucione, por do të mundohemi të flasim në përgjithësi pse jo para se gjithash për aktivitetet e shoqatës gjatë vitit që po e lëm, dhe njerit edhe aktivitetet e Odës, se sa keni qenë edhe ju aktiv gjatë këtyre dy vite, por me theks të veçantë vitit që po e lëm, nga se edhe vitin e kaluar, duket se nëse nuk gaboj, keni qenë në këtë studio dhe i keni dhënë ato informacione për cilat kemi menduar se janë të rëndësishme edhe për shikuesit e Provitës. Dëshkoj me ju, doktor, profesor Nevzat Elezi. Shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë është një shoqata tashmë e njohur e cila funksionon pothuajse 30 vite, gjithnjë më tepër po ka antar të rinj, kemi tani mjek, nëse dikur më kujtohet si sot para 20 ca viteve kishim mjek deficit, tani kemi, domethënë, pothuajse mjaft mund të them, mjek të gjitha fushave të shëndetësisë. 2021 ishi shëndetësia, sistemi shëndetësor, aktivitetet e shoqatës, shumë çka për të thënë. Njëherë ju falenderoj juve zonja Sëdije për mikpritjen që na bani dhe njëkohësisht edhe që i parashtroni këto pyetje që ne si udhëheqës të këtij institucioni të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë njëkohësisht të tregojmë edhe punët të cilat i kemi krijuar gjatë vitit 2021, por edhe aktivitetet tona të cilat i kemi ndërmarrë. Së pari njëre të gjithëve ata të cilët kanë humbur gjatë vitit 2021 të shprehim kushtimet më të sinqerta nga ana shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, familjarëve të cilët i kanë humbur më të dashurit e tyre gjatë kësaj pandemie dhe shpresojmë se dalë dalë pandemisë të ngushtohet rruga e përhapjes së saj dhe të kemi sa më pak raste të vdekjeve, por gjithsesi edhe më pak të sëmuar në për të shtrinë në spitalet të mbar vendit. Shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë, atë që thoni ju, vazhdon me aktivitetet e saj vitin për të pa ndërprerë dhe gjithnjë edhe më shumë, domethënë, duke shtuar edhe antarësinë e saj, por njëkohësisht jo duke vetëm emrin e si mjek që shtojnë, por në këtë grupin e këtyre mjekëve të shtojnë specialistë të lëmijëve të ndryshme, subspecialistë të lëmijëve të ndryshme dhe ajo që na bën qefin dhe që akoma na inkurajon neve që dalë nga darë spitali klinik të Tetovës të shëndrojmë edhe në spital universitar, për asje se... Si që ka qenë edhe ideja që viteve ideja, të tëra, ideja, po ja, kusë si s'po, s'po ja rima që dhim. Da, pra, është të ri të cilët vinë pas neve dhe dita ditës sa më shumë mbarojnë doktoraturat duke në ardhë me titull të doktorit të shkencave të mjekësore, farmaceutike dhe stomatologike, të gjithë të shumë të vlerëshëm që nesër spitali klinikit e Tetovës të shpallet si spital universitar dhe njëkohësisht i vendohet ato që kanë qenë themelët dhe mbarvaqja deri tanishme, që fillojmë edhe të vendojmë edhe kulmin e kësaj fakultetit të mjekësisë, por gjithmonë domethënë duke i aktivizuar antarët e shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë. Që shpresojmë se kini humbur dita ditës dhe nashtohet dhe
shumë ajo që me rëndësi do të jenë të profileve të ndryshme dhe politika edhe dhe vetë spitalive, edhe vetë shëqatës, por e universitetet të dovës nështë që të kena të diplomuar doktore shkencës në profilet të ndryshme, që dita ditës të mund të formojmë institutet, mund të formojnë katedrat dhe me këtë edhe të fillojnë dhe më të bëjmë universitetin shtetëror të tëtovës me kliniku universitare. Ne do vazhdojmë gjithsesi edhe për këto çështje, por edhe për çështjet e tjera për cilat i përmendëm në fillim, por gjithsesi do ndalim edhe në çështje tjera. Tani shohim se si zëvendës kryetar i Odës së Mjekëve, do i kishte komentuar gjithë këtë që e thamë në fillim, pastaj detajet pakës më vonë. Gjithsesi, fillimisht mirëmbrëma juve Sevdije dhe gjithë auditoriumit, është një kënaqësi për herë të përgjigjem ftesës juaj dhe provitës, duke dashtur të shpalojmë opinionet tona, auditoriumit dhe kuptohet gjithë kolegëve tanë. Unë në cilësinë e zëvendës kryetarit të Odës së Mjekëve, paraqes, domethënë, të gjithë ata mjekët që janë aktiv dhe kanë licenca aktive në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe që i përfshin gjithë specialistët, mjekët e përgjithshëm, specialistët të mjekësisë familjare, specialistët në nivelin sekundar dhe terciar dhe subspecialistët njësoj të nivelin sekundar dhe terciar. Kuptohet duke përfshirë këtu në gjithë këtë grup të ekspertëve të lëmive të ndryshme, gjatë kohës së pandemisë ishte sfidë në vete për Odën e Mjekëve. Por në nën tjetër, gjithsesi shkaku se ne si institucione funksionojmë në situata të ligjeve aktuale të veprimit dhe kufizimet ligjore, kuptohet nuk na japin mundësi të shpalosim dhe të veprojmë ashtu siç dim dhe siç mundim të veprojmë. Kuptohet, Oda e Mjekëve këtu me gjitha të kufizimet që i janë juridike dhe ligjore, u përfshin aktivitetet e menaxhimit të kësaj krize duke i njoftuar kolegët tanë me gjithë njohuritë, protokollet më të reja, duke i përfshir përvojat e gjithë kolegëve tanë në Evropë apo gjegundi në tërë botën, dhe duke ato u asjellur kolegëve tanë me ligjërata, pothuajse çdo të premte ka mbajtur online ligjërata me problematikën dhe mënyrën e zgjedhjes trajtimit të pacientëve me COVID në aspekte të shumë specialiteteve të ndryshme, dhe kështu që disa rekomandime që dolën më pas nga Ministria e Shëndetësisë ishin më të shpalosura dhe të deklaruara në këta takime që i organizoi Oda e Mjekëve. Kuptohet, duke përfshirë këtë pjesën profesionale dhe edukimit dhe ngritjes profesionale të gjithë kolegëve tanë, Oda e Mjekëve vazhdoi të bashkëpunoj atë që nisi dikund para 5 viteve, bashkëpunimin me gjithë, me të tre fakultetet e shkencave mjekësore, që funksionojnë në situatat e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kuptohet, ai që e kom më për zemër i Tetovës, i Shkupit dhe i Shtipit, dhe në këtë kuptim bëm një rifreskim të pyetjeve që duhet të përgjigjen kolegët tanë të ri në provimin për licencë. Duke vazhduar më tej me aktivitetet tona të vazhdueshme, kuptohet, të shënimit të gjithë atyre datave të rëndësishme të Odës së Mjekëve, por duhet të theksoj këtu, gjatë kësaj periudhe ne bëm ca ndryshime në funksionimin e Odës së Mjekëve, dhe tani çdo kolegi ynë mund të furnizohet dhe të pajiset me licencën që e kemi ne, licencë për veprimtarinë tonë mjekësore, edhe në gjuhën shqipe. Domethënë, kjo ishte punë që paraprakisht nuk kishte mundësi, u krijua formular i ri komplet dhe kuptohet tani me kërkesë të çdo mjeku të ri, duke më përfshirë edhe këtu mua që kërkova të më fillimisht një ndër të parit të më ndrohet licenca,
që të kem edhe në gjuhën time amtare licencën për punë në gjuhën shqip. E hapat edhe temën që është pike do për gjithë ne, sidomos edhe për mua si gazetare, po edhe gjithë gazetare tjerë. Dikur më t'i bëja tema se kur do kemi edhe vullet e mjekëve në gjuhën shqipe, recetat, po ju tani ishte kjo pyetje pak kësë më vone parashikuar, për tani do vazhdojmë. Keni ndërmend edhe një gjithë të këti të bëni dhe sa do jetë ajo, në më stanë, valide dhe në fakt e realizueshme, se moti po flasim se duhet mjeku pëse të më shkuan raportin në gjuhën shqipe, bile spaku për ata pacient që flasin shqipe dhe janë shqiptar, ose e kanë gjuhën e tyre amtare dhe e kuptojnë më lehtë, për një gjithë tjith nuk po bëhet, dhe me dekada. Dhe me thënë, bëjmë fjallë... A ka ingerenca oda mjekve në këtë drejtim? Mu për këtë, oda mjekve këtu nuk ka ingerenca. Por mund të sugjeron, mund të jep ideja, mund të kërkan? Gjithsesi, vazhdimisht sugjerojmë, në një kohë kur oda mjekve kishte përfaqësues në këshillin drejtues të fondit të shëndetësisë, se ai që i bën formulare dhe formën e çdo ekzemplari apo raporti mjekësor është fondi i shëndetësisë. Po të kemi edhe drejtor më t'i kohë shqiptar. Dhe me thënë, unë nuk ndërhi në politikë, ju shpallos vetëm fakte. Dhe kur kërkonim që të jepet kjo mundësi, më pas këto formulare të raporteve, kuptohet, duhet të përfshihen edhe në Ministrinë e Shëndetësisë. Ne, kur kishim përfaqësues tonin, e kërkonim këtë vazhdimisht. Kjo pjesa e raporteve dhe komunikimit ndërmjet pacientit dhe mjekut. Në pjesën tjetër të vulave të mjekve, është çështje personale e çdo njërit nga mjekët se si do të vendoset ta kesë vulën. Dhe unë ju them se vula ime është, emri dhe mbiemri im është vetëm në gjuhën shqipe, ndërsa titujt janë në digju. Dhe kjo është vendimi imi, që nuk më kufizon askush dhe mund të bëj dhe mund të bëjë çdo njëri nga kolegët e mi. Profesor, të jemi të sinqerta, është reale që të kemi ne kërkesa, do me thënë si pacient, kemi raportin në gjuhën shqipe, apo thjesht neve si gazetarë vetëm po trajtojmë një temë të këti? Sa është reale dhe është reale, a mendoni ju se duhet kërkojmë këtë, se ne vazhdimisht të kërkojmë edhe pacientet edhe krejtë, po nuk di, nuk kemi ne ata aty ku vendoset. Ju si shoqatë, qëfar do Lidhja është sjellë. Lidhja është sjellë dhe duhet zbatuar. E pse s'po zbatuar? Zbatuar. I keni këto, i keni analizuar këto? Asë një penges ligjore nuk ka për të abor të në ditë gjusi, më spaku. Për asilë se formularët do të pregaditën dhe të ndrezohen, dhe se kjo është ajo pengesa administrative, për jo edhe ligjore. Të shumicës pacientëve të cilët pritojnë, të abojnë në ditë gju, për shemë, një raport do të djerë punuar, ose ndryshe formularët të jenë të gashme, të cilët formulari i pregaditën fondit për mbrojtje shëndetësore, dhe i lëshon në mënirë elektronike tek pacientët, tek një këtam dhe tek specialistët dhe shumë rrat, të cilët të një kësështë i plotësojnë në përmë një terminit tim dhe dalën si raporti për fundimdare. Pra është punë e... Do një të thoni është punë teknike, administrative, problem, e jo problem ligjore. Jo problem ligjore. Është punë teknike, të cilë për shumëll, unë sa kuptuar të është në kontakt me mjekët të amë që janë, shumëllisë nga këta këtë vit shtëpit të cilët vua mirëmbajnë sotferet e mjekëve amë, kanë kërkuar që këto të jenë edhe në ditë gjumë, për asë se shumë malinët e kanë mande për administrimin e më të qeshëm dhe atë që tha një komunikim me pacienti dhe të mjekut. Në këtë aspekt, dhe me thonë, kjo duhet të punuar vazhdimisht kjo këtë sisteme të pësojnë ndryshime qëndrore, që të mund të përmes terminit tim të shkojnë dhe të shtipën edhe në gjuhën shqipe dhe mjeku mos jetë i kufizuar, dhe me thonë, se në cilën gjuhë dhe ta jep. Është që është teknike, jo edhe, më thonë, administrative dhe teknike, përse se shumë pa nga këta shtëpi të cilët e pregatisin dhe japën këto mundësit e qasës të termini im dhe të raportet specialistike, i kemë bo këto softvera të cilët i kanë shpërndarë, me të cilët vetë mjekët paguajnë, fjarës për mjekët anë, dhe nuk janë të pregatitur në gjuhën shqipe. Dhe shpresoj se tani kërkesa individuale e çdo njëri nga mjek mund të bënd që
ajo shtëpi tua sjellë domethënë edhe në gjuhën shqipe se nuk është e pengesë ligjore. Të ndërlidhem, më falni këtu me profesorin. Atë që shpjegoi profesori është fakt që mjekët tanë punojnë me software që e blejnë ata vetë. Ndërsa në mjekësinë sekundare dhe terciare kushtuhet t'ia siguroj atyre. Punojmë me sistemin e terminit tim që është nën Ministrinë e Shëndetësisë. Dhe siç cek edhe profesori, pengesë ligjore nuk ka. Është vetëm dëshirë për aprovim. Rumbullaksum, këtë besoj se atje ku duhet shkoj porosia, shkoj me aktivitetet e shoqatës së mjekëve shqiptar. Është atë pridhi, shkoj si shkoj me takime online, me tema, do me thënë, webinare, si që piquajmë, edhe prapë kongresi 26, apo sa ishte? Ishte 26, po. Shkoj dhe u realizua si webinar, nuk do të flasim për seminarin përgjithësi si Rodi, se i kishim neve apo i sekretarin e përgjithshëm kohë më parë në studio, por thjesht aktivitet tjetër që mendoni se si shoqat duhet ta theksoni që e keni bërë, që pastaj ndalemi në atë se si e komentoni ju gjendjen me COVID-19, sistemin shëndetësor, sa ishim të gatshëm apo jo të dalim përballë pacientëve që kishin nevojë për trajtimin, qoftë ata që ishin të prekur me COVID-19, po nga ana tjetër ne kemi edhe pacientë shumë tjerë ose smundje tjera të cilat fatkeqësisht deshëm e pranuam apo jo u anashkaluan për shkak të vetë pandemisë. Nga aspekti i organizimit të vetë shoqatës, ne kemi di data shumë të rëndësishme, ata e kemi të 7 prillit, ku zakonisht përveç një manifestimi dhe një darkë solemne që e bëjmë me gjithë kolegët në prezencë fizike vitet e kaluara, dy vitet e fundit përmjet një platformë online, ku këta dy vite kemi kaluar atë manifestimin, në me thënë, darkë solemne, por kemi organizu vetëm ligjerata të aspektit të COVID-19-ës, të di data dhe me thënë të 7 prillit kanë kaluar në atë aspekt, ndërsa ato që e kemi simpoziumin e mirëfill të shoqatës së mjekëve shqiptar maqinist, ku ka karakter balkanik të thuash në atë aspekt, për fatë kështë që dy vite gjithashtu e kemi bajt në platformën online, me mbivotim, gjithmonë mbivotim për asje se këtu e kamë edhe antarin tjetër të kryesisë të shoqatës. Dëshira ime ka qenë që përveç kontaktit dhe me tonë fizik të cilin i kemi zakonisht në përto simpoziume, i kemi edhe atë socializimin tonë shështënorë të cilin e shfrytëzoheshim për takime, përveç atine profesionale dhe takime individuale me kolegë të vendeve të ndryshme. Po, dilte aty edhe ndonjë bashkëpunimi? Ashtu, dhe me thonë, vishin firmat, sponsorët të ndryshme të firmat farmaceutike të cilin asilëshin edhe kolegë nga vendet tjera dhe kishim ato takimet e për afërta, ta dy vite në mungun për fatë të keqë dhe gjithë një duke pas kjo kryesi e shoqatës, veçarisht klasë për kryesin e ngusht të shoqatës, kuptimin e mirë se ja ndoshta do të bëhet më mirë, dy vitet e fundit dhe më thënë e anullum nga në afër dia, tri af, më vonë kemi bërë takimet profesionale online për arsye se ndoshta situata do të përmirësohet dhe do të më bëjnë qefin, do më bëjnë qefin mu si kryetar. Mirë po, ja që edhe kjo të cilën e mbajtëm, dhe thënë, ne kemi pas një shqyë që shmënëri mjaftë të lartë, dhe me thënë, dhe jemi të knaqër edhe me këtë temat të cilët i mbajtëm. Shkurt, por në base edhe ashtu do të duhet në shqaroni, dhe me thënë, ose të në informoni se si e kishit komentuar si shoqate mjekve shqiptarë të Macedonisë së Veriut, dhe me thënë, sistemin shëndetësor në vend gjatë këtyre dy viteve, po me theks veçanë thash gjithë një vitin e fundit, se tashmë veç kemi edhe risi, apo jo variantin e ri të virusit, ishte edhe një risi, për cilën besoj se pakës më vonë do të flasim, po besoj se dhe nuk do e haroj se kemi shumë çështje për të diskutuar me atë se janë shpallur zgjedhjet për kryetar të ri të shoqatës dhe kuvend apo jo si i vija ju. Për këtë më vonë, të kthehemi tek Oda e Mjekëve, por gjithsesi pyetja e njëjtë për që të dy përfaqësues të këtyre dy institucioneve që për mua dhe besoj se edhe për gjithë ata që janë dhe ndjekin shëndetësinë, din se janë me relevancë. Ju aty jepni leje, mirni leje, e shumë obligime tjera. Por sa keni qenë në fakt këmbgulës
gjatë gjithë kësaj pandemie dhe sa keni kërkuar qoftë për kushte më të mira për të punuar, duke filluar nga mjekësia familjare, nga se po t'i dëgjonim ata, ata thanë se neve na kanë lanë vetë si sistem shëndetësor, e deri tek mjekët që punojnë dhe funksionojnë në tercialën, deri sa kemi pandemi. Ishit të zëshëm se unë personalisht nuk di dy herë apo jo, a këm lexuar këm test të juën, si o dhe mjekve, eventualisht për ndonjë problem që është has, ose thënë më saktë rekomandime. Sepse ju e dini që Ministria i Sjell apo jo krejt ato pudisi oda e mjekve, po edhe shoqata e mjekve shqiptarë të Maqedonisë, si pas veje, do shta gaboj, nëse gaboj mund të informoni shikuesit se qëfar keni bërë dhe sa i keni ngrezërin që do me thënë qoft të sigurohen kushte më të mira për punë, qoft të sjedhen vaksinat me ko, po qoft edhe pse s'po i marim vaksinat tjeni pak më të zëshëm që ndihmoni ministrin, ndihmoni institucionet shëndetësore tjera. Keni qenë të them drejtën pak si të heshtun, pse? Tani të ndërlidhëm me këtë muhabetin e fundit të heshtun. Larg nga jo se kemi qenë të heshtur, por pranoj shumë me drejtë, pranoj si kritik shumë të mirëfillt që na jepet si odë e mjekëve. Dhe se duhet të jemi ende më të zëshëm. Për mua personalisht duhet keni qenë, është dashur spaku, se e dini se lloj-lloj eksperti ka dalë në portale, në mediume, edhe media më falni, edhe ka komentuar gjendje, po odë e mjekëve, zyrtarisht... T'ju them të drejten, kur e thoni ju, se kemi qenë të heshtur dhe e kuptim me shumë plot kuptim të mirë se në thoni si jo dhe mjekve të jemi më të zëshëm për dalim prej eksperteve të ndryshëm që ishim e fundit një profesor epidemiolog që tha se jo dhe mjekve ka qenë indolente, jo aktive, duke në krasuar në mënyrë jo adekuate me një grupa qërë. Nuk ti qëfar qëli profesor ka thonë, beson po unë e bëja mendimin tim, kom prit më te për tjeni zëshëm edhe juve si shoqate mjekve, nga se afer 2000 jeni bërë. Pse u thëmë kështu se juve ju kuptoj? Se ai profesori nuk ka dalur nga pragu i shpis, nga obori i shpis. Dhe me ta nuk ka qenë linjën e parë, dytën, apo tretën e pacientëve. Nga obori i shpis që di vite si ka nisë pandemija dhe gjenë për të drejtë komentojë diçka që vazhdimisht kolegët tanë kanë qenë aktiv në veprimtarinë. Duke nisë nga, fillimisht nga linja e parë, mjekët familjarë, ata që kanë qenë në vitë të parë të frontit. Dhe vazhdimisht kanë kontroluar pacientët, me thëmë, kuptohet, ka pasur edhe këtu një pjesë që... Për mes linjave telefonike, zakonisht, ka pasur, me respekt, me respekt, ndoshta ka pasur vazhdimisht 24 orë me pacientët. Me pacientë ka pasur, do me thëmë, edhe një grupacion qeter, nuk mund të themi se çdo gjë ka qenë ideale, por shumica e kolegve tanë kanë qenë në vitë partë të luftës, ashtu të themi, kushtimisht në nënthojza, dhe kanë bë maksimumin e vetë duke tentuar vazhdimisht të bëjnë atë që edhe të pamundur, duke ushtuar harxhimet e tyre, dhe ne si odhe mjekëve kemi reaguar disa herë, e dinë gjithë kolegët tanë të mjekësisë familjare, edhe në atë veprimin e fondit të mbrojtjes shëndetësore që vazhdimisht përcjellte kontrollat të ndryshme, shkruajte dënimet të ndryshme, ne vazhdimisht kemi qenë në komunikim edhe me fondin, kemi ngritur zënin tonë për të mbrojtur sado pak ata kolegë që të ndimojmë në pjesën e punës dhe mundi që japën ata në mbrojtjen shëndetësore primare të popullatës tonë. Duke vazhduar më tej të mjekësia sekundare dhe terciare, duke tentuar të nga mos përgjësia, themi se edhe ne si punëtor shëndetësor dështuam në kuptimin e animimit të popullatës dhe njoftimin e popullatës në nevojën dhe detyrimin për të vaksinuar, me qëllim të mbrojtjes nga kjo smundje dhe të ndalojmë hapjen e kësaj smundje, them dështuam kushtimisht se grupacionet të ndryshme në për rrjetet sociale dhe në për mediume, antivaksere ishin më të zëshëm dhe i binden më shumë populatën tonë dhe ne ngjelim në... Pra ndaj po thema, ju duke se keni qenë të heshtër spaku me këshilla, me rekomandime, se tjetër është kur një institucion si që është Oda Mjekëve, po pse edhe shoqata juaj që po prezentoni sonë të jeni kryetar, ne kemi edhe shoqata tjera, ju vetëm ajo është shqiptare, po e njëta edhe shoqata tjera që janë në gjuhë tjera, nuk shof që kanë bërë ndonjë
reagim aq të ashpër, sa që mund të na kthjellë gjithë neve, po edhe institucionet se ndaluni, po flitet kemi protokolli, s'kemi protokolle, na besoni edhe ne jemi në hall edhe si pacient, po edhe si gazetar, nuk dimo veç edhe kute, nëse e ftojmë një mjek, thonë të tjerët, a i s'ka lidhje me virusin, pse se fton këtë. Nëse ju ftojmë të oda mjekve, kemi 2-3 që mund të bashkunojnë jo më tepër. Neve na duhet mjek në gjuhën shqipe. Nëse folim për protokollet shëndetësore, këtu e kemi edhe tani marr kompetencat të profesorit epidemiolog, por mund t'ju them, mund t'ju them kështu me përgjithësi, ne kemi komunikuar me gjithë odat e mjekëve të Evropës dhe askund në asnjë vend evropian nuk ka protokolle të standardizuara për trajtim të COVID. Dhe duke parë këtë, ne këtë punë kemi përcjellë edhe të kolegët tanë që të mjekësi sekundare edhe të mjekësi terciare, kuptohet edhe të asaj primarë. Vazhdimisht kanë ndryshuar protokollet, rekomandimet, ashtu të them, jo protokollet, se protokollet nuk ka pas, rekomandimet, duke pasur vazhdimisht risi në kuptimin e COVID-it si smundje të re që ne realisht u hasëm fillimisht tani dhe njohuritë tona ishin të vogla për këtë lloj smundje, edhe më pak jemi të vetëdijshëm për komplikimet e mundshme në afatet e gjata që do t'i shpalose kjo pandemi. Duke nisur tani, them, në pjesën time subspecialistike, që tani kemi raste ku vinë me nekrozë aseptike të kërllokut, si pasojë e COVID-it. Dhe paraqitet një frakturë patologjike, si pasojë e COVID-it. Kjo është një nga aspektet që ne vërejmë tani. Kjo është pjesë e studimeve që ne do të vazhdojmë të kuptojmë se me çfarë lloj smundje kemi pas. Prandaj vazhdimisht rekomandimet tona, edhe individuale, edhe si institucione, kanë qenë që të vaksinohen popullata jonë. Duke nisur nga familjet tona, unë nisi nga familja ime, kam vaksinuar edhe familjen time, edhe fëmijët, edhe prindët, që janë në moshë avancuar. Duke tentuar që t'i mbroj maksimalisht ata dhe të jap shembullin me veprimet e mia edhe për gjithë ata që komunikojnë. Rregull, tashti nuk munden edhe ju të mbani përgjegjësi edhe për nga se nuk e kuptojmë edhe faktin se edhe shumica ose një pjesë dërmuese mjekëve nuk pranojnë vaksinohen, është e drejtë atyre, po ja, pastaj si një pacient vaksinohet, profesor, vazhdojmë të tërime. Do kthehemi sërish tek ju. Vetëm shënoj një pozicion. Një pozicion që unë personalisht, besoj se dhe gjithë kolegët e mi nuk u pajtuan me vendimin e Ministrit të Shëndetësisë që të bëje motivim financiar mjekve familjar për atë nëse një grupacion i pacientëve të tyre dhe vaksinohet. Nuk është etike dhe nuk është profesionale në atë mënyrë të tentojsh të motivojsh. Motivimi i popullatës është duke shpalosur fakte shkencore që vaksinimi bën mbrojtje dhe bën ruajtjen e shëndetit të popullatës tonë. Nëse i pyesim, ose i pyesim ministrën, do thot e di se do thot ne imi munduar, ne i kemi bërë. Nuk ruan vaksinimi nga mos smundje. Por nga komplikimet. Nga komplikimet. Dhe kjo është ajo e vërtet që ne vazhdimisht e cekim. Profesor, shkurt, që pastaj që të mos flasun, do flasin shikuesit ata të cilët pata mundësi ti anketoj, do shifni se qëfar ata thonë, e pastaj mund të vazhdojmë me, se nuk janë këto kritika që se vdija për shemo si gazetare, ose si provita, si program, vetëm po i them, ato që ka po i ndëgjoj, edhe normal e logariz vetin si ndërmjetësuese me shikuesve, qytetarve dhe juve këtu. Desha të ndërhinja atimi, për asje se kur janë takimet që në mate për në fond të platformave dhe online, ata njëzit shumica nuk e kënë atë mundësi që t'i shohojnë dhe primet të cilët i bën një shëqatë. Shëqatë e mjekve shqiptarë të Maqedonisë në bashkëpunim e shëqatën e specializve të familjarës dhe të përgjishëm, gjithashtu edhe të mjekve të përgjishëm, dhe më thënë në bashkëpunim të tri shëqatëve, këni pas shumë dikime dhe në grupe punuse, këni pas antarët tonë të shpërndarë, në disa afërdimve të grupe punuse, për reformat në mjekësi, ku përgatitit ligjë i ri, dhe më thëmë, për shëndetësinë, dhe të gjithë ta kanë marë pjesë marje në grupët të ndryshme në aktivitetet e saj. Falës kësaj, pres marje dhe ata, ne këmë ndimua dhe mjekët amë indirekt, për shumë që shëqatat e mjekëve
qoftë ajo e shqiptare, ajo e mjekësisë familjare, apo të mjekësve të përgjithshëm të maqinisë, ka ndikuar për shembull që tu heqin një pjesë të detyrimeve që i patën mjekët familjarë, që i patën për cilë dhe ti ata u bënë të drejtën edhe mjekët dhe interniste dhe gjithashtu disa nga rekomendimet të cilët duhet të i marrë nga mjekësia sekundare vë avansum, vë anullum që mos jenë ata për 6 muaj për t'i bëjnë për një vjet, ose më ndekë kur u bënë një vjet, vë vazhdojnë një vjet tjetër, dhe më thënë, u alecum punën atyre që të mund të shkruen të përshkruajmë disa nga banët të cilat ishin pjesë përbërëse e mjekësisë sekundare. Po, s'kishim ku drejtohemi, gjitha ishin spitalet COVID-qendër. Të pacientëve. Në me mos prezenca direkte jone në për këta të bime, por në forma online, ne kemi organizu, po gjithë përveç këtinit që përmenë di datat kryesore të shoqatës, ne kemi bo edhe shumë ligjërata të ndryshme dhe kemi përhapur mendimet dhe rekomendimet tonë rreth asaj përmes platformave. Po, po, Skype, ato rekomandime, Skype, ato informacione, ato konkluzat e juaj ose ndoshta po, ide për qoftë për ndryshimin e ligjit, qoftë për gjendjen vend, a i keni adresuar dhe a keni kërkuar domethënë nga institucionet kompetente ku edhe sillen vendimet që absolut, të vendos, spaku të mirët parasysh rekomandimet e juaja si shoqatë, absolut, dhe jemi shoqatë të kënaqur. Plus jeni bashkëpunon edhe me shoqata po, tjera, po rastësisht mund duhet apo jo. Domethënë të gjitha janë të protokolluar dhe për fat mirë si vjet në vitin 2021, të kërkesat kanë shkuar të bashkuara dhe kanë shkuar me tre vula. Të protokolluara, domethënë, nga të tre shoqatat, të nënshkruara nga tre kryetarët të këtyre shoqatave dhe të adresuara deri tek duke filluar me Ministrinë e Shëndetësisë. Da, ke Ministrinë e Shëndetësisë dhe atje ku thurët, domethënë, dhe ku bën këta protokole. Nuk do të thosë se gjithmonë jemi pajtuar me protokolet të cilët kanë qenë në kuadrë të Ministrisë së Shëndetësisë, njësisht komisionit të cilët punonte dhe vepronte në soazët të Ministrisë së Shëndetësisë, kemi pas vërejtje tona të cilët i kemi shprehë për mjetëve të informimit, që është në ato lokale që kanë qenë edhe më të tepër, dhe më thonë këtëre në rrethi, në Shqipëri, Kosovë e kështu me radhë, ku kemi dhënë deklarata dhe për ata të cilët jemi pajtuar dhe nuk kemi pajtuar për protokollet, në veçanti për protokollet të cilët silleshin vetëm për personet të cilët ishin të vaksinuar dhe tani një farlloj kufizimi të tire, dhe më thënë se të duhet jenë të detyruar të bajnë certifikatet me vete, të tregojnë kur hinë në certifikatet dhe kështu. Dhe duke u imbrojtër populatën tjetër, dhe sa një grupacion tjetër e cilët refuzoshin vaksinimi, për shembull, në këtë aspekt fillon ti anashkallojnë kafenet në Republikën e Maqedonisë, për shembull, të mbillin sit, të lëshojnë edhe ata të jenë të mirë prezent në për të vende publike, në për ku shkilleshin fillon të dalin certifikata falso e kështu me radhë. Të gjitha këta ne me vëmendje kemi ndjekë dhe kemi raportuar deri tek Ministria e Shëndetësisë. Do të thonë aktivitetin e kemi pas të mjaftueshëm, po mos harojmë këtu përsëri se pjesë përbërëse e të gjithëve këtyre mjekëve të cilët marrin pjesë edhe në komisionin që drejton domethënë Ministrinë e Shëndetësisë. Por smundjen gjithë, po, ata janë pjesë përbërëse e shoqatës tonë të cilët edhe aty ne kemi dhënë disa rekomendime të cilët neve na kanë penguar dhe ata të zbatojnë domethënë në protokollet e sjelljes së tyre në veçanti gjatë kohës së verës që na ndodhi me dasmat. Po nuk e kishin neve vetëm dasëm dhe ju e një petëm lërë, ne patëm edhe zgjedhje, që fshin lokale, që fshin mërgullime, a e këtu nuk u respektuar, do të thotë nuk jemi vetëm ne si pacientet edhe dasma, të i lukëtë. Ne si shëqatë. Randaj po them, janë shumë qështje, po unë e mendova se ju do i theksoni ato më tepër. Ne si shëqatë, dhe me thonë, i kemi hasër tre vende ku përhap virusi. Një ishte vende, dhe me thonë, që puntet e vaksinimit. Ashtu, puntet e vakcinimit ishte një vend ku ishte shumë diskutabile, për asije se në të njëtin vend nuk i dishim a jenë me simptome, pas simptome dhe grumëlloshin njëzit me orë të tëra që pëqin. E dyta që ne si kemi vërre, si shëqat dhe kemi protokollu, si kërkes atë, kanë gjenë vendet ku boshin testet për rrëtime, ku të njëtën grupë pritëshin njëzit të cilët ishin të shëndosh dhe pas di orëve mërshin rezultate pozitive dhe me thonë a kanë qenë 2-3 orë kanë qenë bashkë ata personet edhe ajo një vend të i thonë testin mund të kenë pas taj të rejshë se ndoshtë aty për aty janë prekur zgjede gjithashtu ishin ata së përësia se udhësia protokollive dhe me thonë të
partive në të rethin e parë mbashin protokollet, mbas dy retheve, dhe me thonë, ku kapshin kamerët, tjere të ishin pa protokoll fare, dhe me thonë, kishte një distancë që jetë mjaftushme dhe këshme ratë, po ajo që ka pakun e ka vëndu, dhe me thonë, ishin shkelja e çdo procedure gjatë mbaqjes e dasmave në pikën më të vështirë, kur kishin, dhe me thonë, ku arriti, dhe me thonë, ku piku, ku u stërmbushën spitalet në Republikën e Maqedonisë. Nga aspekti i menaxhimit, a u bo mirë ajo, unë si epidemiolog dhe ne si kryesi e shoqatës ka një lavdat në menaxhimin e kësaj, për arsye ne a jemi tani me dëshmëri më të lartë në Evropë. Këtu është fakt, por menaxhimin dhe vaksinimin arritën që të zbusin kapacitetin dhe nuk është të ngarkuar në spitalet. Pra nuk u ngel asnjë pacient jashtë asaj që mos marrë dhe më thonë shërbimi që i kishte nevojë. Qofshin ajo që u bë mbi ngarkesë mjekëve anë, të cilët pjesën më të madhe, diku 80% të pacientëve me Covid i kanë trajtuar në mënyrën ata si kanë ditur, do të thonë me vizita shtëpiake, me telefonate dhe kështu me radhë, dhe kanë 20%, do të thonë, të cilët patën nevojë për ushtrimin në sekundare dhe terciare, u menaxhuan me mjete mjaft të vobekta në kuptimin e asaj, por u menaxhuan mirë për arsye se nuk mbeti si në disa shtete edhe evropiane, Italia dhe kështu me radhë, ose mos përmendim Indinë, ku njerëzit ngelshin rrugë dhe domethënë kishin ata. Në këtë kuptimin ka lëvdat, domethënë sistemi shëndetësor i Maqedonisë, nuk thamë unë ministria apo komisioni, por dhe të dije e mjekëve, të cilët e dhanë maksimumin në këtë. Profesor, ne kemi një rastisht rrugës e takuam një profesor tjetër, koleg të juaj, i cili e notoi sistemin shëndetësor dhe koment, të takuam edhe qytetar tjerë të rëndom, qoftë me probleme, qoftë me kritika pozitive, po edhe shumë të tjerë që para kamerës as që donin të dëgjonin, por normal pas kamerës i dëgjoja kritikat e tyre, ma dje edhe në mënyrë qesharake, në njerë, për ndaj edhe është rënd të realizohet anket në këtë tem, ndoshta edhe vendis ishte i zgjedhur aq, po si pas mundësive, mos haroni edhe ne i kemi kushtet mundësi tona kur dhe si do të funksionojmë. Të ndjekim bashkërisht bashkë dhe me shikuesit anketën që e zhvilluam bashkë me kameramanin ton Bobin, e pastaj do të shoh se e ju si do e kishit notuar shëndetësinë në vend. Regji? Më kakov Covid nishtë, janë esë në vakciniran nishtë në mi. Se ova nishtë në këj si... Не знам, некој бизнес мислам во светот за вакцини, за мене е тоа. Po çfarë Covidi, asgjë s'ka, unë nuk jam i vaksinuar, e gjithë kjo është një farë biznesi në botë për vaksina, si pas me e kjo është puna. Katastrofë me një fjalë, gruaja ka temperaturë është në shtëpi, e mua më thonë të bëjt testin në Kosivar, a jam për i Shkupi. Në Shkupë më thonë pas një muaj, e ku ta di çfarë do i ndodhë dhe rjatëherë. Sektorin e shëndetësis do të kisha vlerësu si mirë, arsia është se po përbalëmi me këtë pandeminin e keqet për ne e kështu për njerëzit dhe për mos të ishin ato aktiv sa janë sigurisht se do të kishin pasoja edhe matë mëdha. A me ndoni se është menaxhuar mirë dhe po menaxhohet mirë se edhe kemi edhe smundje tjera, po jo, po disi nuk po na vije randi atë shumë edhe të trajtojnë. Cili është komentimi juaj? Nuk mund të flasë diçka për atë arsye, nga që edhe nuk mund të i përcjellë sa duhet, ankesa do të ketë gjithmonë, po edhe lavdrata gjithmonë, atë që thash smund të i përcjellë se jam vazhdimisht në student, vazhdimisht në ligjërata, aty nuk ankohet kërkush për to. Unë besoj se janë të mirë, po ka mundësi gjithëherë bëhat ma mirë, në nuk mund për një ditë bëhat me Evropë. Atër, profesor, shka dhe si do të ishte dhe do bëheshte ma mirë? Cili kishte me qenë një mesajë juaj? Do të një investim ma i madhë të kuadri, nga që puna ikin të gjithë njerëzit, jo vetëm të shëndetësisë, të t'i vlerësojmë ma shumë këto njërë që kujdesen për shëndetin, se pa shëndet nuk mund të zhvillohen në këtë pjesë të tjera jetësore të njërëzve. Dhe ne i dim se të ne paguen mas paku këto. Kjo është kështu, po ata po e kryin punën e vetë në disa atë që mundë.
Me notë si do e këshit vlerësuar në baseni, profesore, keni fak më letë se të tjere të notoni? Prej njëshi dërë të djeqje, do kënë gjashtë. Do kënë gjashtë. Do me thonë sistemi shëndetësore, e vlerësoni në baseni, profesor? Aty, se do të paguon ata për të punu ma të epër. Kjo është problem. Unë se kam pas Covidin, andaj folja rahat, se kam marë vaksinën. Po, janë interesu, do në thotë, më kanë pranu që të vaksinohëm, kam marë dy vaksina, krejta, po mos t'i kisha marë, sigurisht, po mos t'i kishin qenë ata, pra, po thamë, të punëtorët e tonë që po punojnë aty të medicinës, dhe t'ishte shumë ma keqë. Respekte, profesor. E facit një vit në vara. Sukses. Faleminderit. Faleminderit. Covid geçirdik. Çok kötü. Covidin e kaluam, shumë keq ishim, por pas ca muajve kur u vaksinuam, mendoj se jemi mirë. Por në këtë kontekst, do shtoja se ajri është shumë ndotur, pastaj kemi shumë rëmuj, nuk po i respektojnë rregullat qytetarët, nuk i mbajnë maskat, e me këtë po ndikojnë që korona të përhapet edhe më shumë. Por gjithashtu edhe nuk po vaksinohen. Madje unë do të thosha se duhet të bëhen analizat se sa prej të vaksinuarve sërish janë infektuar me virusin. Po ndoshta do bëhet më mirë. Po mirë, u munduan një këtë të trajtojmë pacientët atë sa patë mundësi, shpresoj se do të bëhet më mirë. Vetëm shëndet. Dobre menaxhirano. Okay. Sistemi mire menaxhoi situatën. Mund të them se ishte okay. Por pres të hiqen certifikatat vitin ardhshëm. Koronat e ne po menaxhohet keq, jemi shtet i varfër, nuk kemi kapital të mjaftueshëm për ilaçe, shumë shtrenjtë janë, po dhe spitalet s'kan kapital që të trajtojnë pacientët. Zdravstvo kaj nas ne mnogo dobro. Shëndetësia tek ne nuk është e mirë, edhe ne mendojmë ashtu, por edhe po dëgjojmë nga të moshuarit. Ne e toko dobro, vide kemi mnogo ima sa boleni në den. Nuk është aq mirë, kemi shumë të infektuar, spitalet janë përplot, kemi çdo ditë mbi 200 pacient. Po edhe ndërgjegja njerëzve nuk është siç duhet. Vë shkollo dhanë, në nënë vë shkollo në bashkë. Po mbaj maska, jemi mësuar nga shkolla, të them të drejtën nuk mbaj. Në shkollë po, por jashtë jo, sepse nuk mund të marë frymë. Mikrofoni jonë çdo herë ka qenë i hapur për gjithë ata që kanë mendimin e tyre, po me të vërtetë në këto kushte do thoja se është rënd realizojmë anketa me qytetarët, nga se pas kamerave mund të flasin, mund të ankohen, por kur vjen në pyetje para kamerave disi edhe absolutisht asë që duan të dëgjojnë. Sistemi shëndetësor, strasën sistem nështë? Ne. Komentira i të vë nështë, po se, shqipë, mësej po ankoni gazetarës po flasin. Jo, jo. Si të e këshit komentuar ju sektorin e shëndetësis për qatë këti viti? Levdrata, kritika? Falni që po ju pengoja, mund që pisë bre thjesht për sistemi shëndetësor edhe vitin që po e lajmë pas? Levdrata, kritika, probleme? Jena tjoshtit nuk marrë me shëndetësit. Ani, edhe pse jeni tjoshtit, kini familjar këtu? Jo, jo, faleminderit. Po ju? Sistemi shëndetësor, ti me një stëni. Ja pra, anketë ndoshta pak më e zgjatur se zakonisht, po edhe unë desha që informoj edhe juve, po dhe shikuesit se edhe ne nuk e kemi punën aqë të legë dhe aqë sa mendojnë ndoshta të tjere se mund vetëm të vishemi, të ulemi studio dhe të flasin. Patët, qka të dëgjoni, unë nuk dojo... Unë do pashkëndjitëm me to që thuan shëndet dhe kurgjën tjetër, por është shëndetin është në kuptimin asaj të mirës, mës jena shumë pesimist, por unë jam shumë optimist, për asje një bukur një numëri mirë i populatës së mundin e kanë kaluar, që dhe thëse një imunitet aktiv, natural, në kalimin e së mundjes, një bukur grupë e mirë është vaksinuar edhe të me di, por kemi edhe ata të cilët edhe vakcinën e tretë e kanë marë, kështu që ndalë nga dalë imunitetit kolektiv jemi afru si shtetë, dhe se ditët në vijim dhe t'jen ata të cilët dhe t'jetë numri më i pak, nëse ne ndërvetësohëna dhe mbajmë distancën dhe maskat t'i mbajmë në vende publike të mbildhura,
do të veprojmë aq mirë sa që do ta shkurtojmë kohën e shpërndarjes së virusit. Festat, pa marr parasysh, pa marr parasysh llojeve të cilët vjetore. Neve na se virusi tenton të bashkëton me ne dhe në këtë kuptimin ndoshta ai me zbuqjen e këtyre simptomeve të omikronit donë që mos të zhduk popullatën njerëzore për të futet dhe të bashkëzohen me të, ne jep një shansë dhe përthan të kujdesa dhe ne për shëndetin tonë, pra jam optimist në kalimin e kohës se numri do të zvoglohet dhe numri atyre të cilët do të kenë nevoj për hospitalizimi do të jetë shumë më i vogël, për asje se janë shumica atyre të cilët kanë kri marjen e vakcinave, kemi një mbrojtje dhe me thonë në këtë aspekt, dhe se ajo që e shofë tash duke lëvizur me ardhën e gurbeqive, ata ka një tradit të mbaqjes maskave, ndoshta dhe njerëzve tonë këtu, do që u kujtohet dhe me thonë të vëndojnë maskat, ndoshta nga ajo të barazohen me të ardhët që vinë gurbeqit, dhe jo të kundër të gurbeqit të marrin shembull neve, që nuk i kemi mbajt maskat të nuk ashtu, ne nuk i kemi mbajt maskat se për asje se njifën e me njerëzit, të afërt jemi. Mirë, po kur vinë njerëzit të jo të njohur në gretin tonë, është mirë të mbajmë maskat për asje se atëherë mund të bëjmë gabime të shpërndarjes ato. Pra apeloj në këtë optimizmin tim që e kam, që të vazhdojmë të mbajmë protokollet duke mbajtur maskën, higjienën personale dhe distancën si duhet, shumë shpejt do të vim deri tek përfundimi. Kur thoni shumë shpejt, mars, shkurt, pres, vet. Po është jo mirë të vendojmë ne këta. Mirë, po kur pritshim se ne do shkojë kjo 5-6 vite, tregohet tani se rezultatet epidemiologjike keni. Po, ashtu kemi pritë, domethënë ne 5-6 vite do shkojë, po si duket domethënë do jetë e përgjysmuar, domethënë do shkurtohet kjo periudhë nga ajo që me veprimet të cilët u vaksinuan popullata, kaluan shumicën e tyre dhe me mbaqjen e distancave në shkollë, përmendi fëmijët, është e fakt. Ata gjatë orës së pushimit bëjmë ne gabime, për shembull se marrëm anamnezën ke fëmijët që na dalën gjatë kontrollës të rastishme që bëjmë mbi qirin në përshkolla. Ne i marrëm, nëse ditë dikush pozitiv, ne i marrëm ata të cilët janë në bankë. Pa e ka përhap në pushime, ka përhap ata. Në pushim nuk e dim se kush është edhe kush ka qenë afërti fëmijës. Në dhënë anamnezë kur të merret nuk duhet të merren dhe të izoluan vetëm ata fëmijë, por pak më djor grupin të cilët shoqënohen. Notën, doktor, profesor, notën. Për mua, 8 e më lart. Për sistemin shëndetësor. Për mjekët. Rregull për mjekët, për sistemin menaxhimin. Nota kaluesi mirë është. Mirë është. Ato që thashë atë fillim. Thash fillim para se se jo, sinqerisht po ju pyesë. Ja nuk kemi pas raste të shtrimit nëpër spitale, domethënë jashtë spitaleve, po institucionet kanari me kapacitetin të cilën ne kemi pas, domethënë ta menaxhojnë dhe ti vendojnë në krevet të ata pacientët që kanë pas nevojë. Për mua është një pozitive dhe e mirë. Mikull, eventualisht not ke... Gjithsesi edhe unë desha të bashkangjitëm anketës, është shumë reale dhe pasqyron të kishim situatën, antivaksiner. Situatën reale në shoqërinë tonë, duke i përfshirë gjithë grupacionet e popullatës, por mendoj se më të ndershmit ishin fëmijët në këtë anketë. Madje i pyeta se është mendimi juaj personal apo ndoshta i prindërve, se po thanë beson, ne që më thanë ne, jo, edhe ne e dim të mendojmë edhe të ndëgjojmë lajme, po ndoshta i ndëgjojmë edhe më të moshuarit. Unë këtu i kisha kuptu, i kisha ndëgjuar së fundi fëmijët, se ne duhet të ndërtojmë sistem shëndetësor për ta. Dhe kuptohet, duhet të përmisojmë këtë. Dhe profesori që ishte në anketë dha një notë 6 të sistemit shëndetësor. 3 deri në 10, 6. 6. Dhe që ishte realisht notë reale të sistemit shëndetësor toni. Por këtu pajtohem edhe me pjesën e profesorit se duhet të bëjmë distinksion, duhet të bëjmë distinksion ndërmjet sistemit shëndetësor dhe punëtorëve shëndetësor. Punëtorët shëndetësor duhet të notohen me 8 e sipër. Në thëmë, bëjmë fjalë për punëtorët shëndetësor, jo për sistemin shëndetësor. Dhe këtu, unë duhet të shënoj... Pra, futën edhe jo mjekët atë. Ose personeli mjekësor, teknikët, për punëtorët shëndetësor. Për punëtorët. Por këtu duhet të veqoj jasht zakonisht për punën e tyre të bë, dhe të shprej një falemderim publik nga oda i mjekëve, të gjithë mjekëve të ri,
dhe specializantëve që ishin të kyçur vazhdimisht edhe në Covid qendrat, edhe në qendrat e vaksinimit, edhe si mjek familjar. Edhe si mjek familjar dhe bën një punë të mrekullueshme. A janë ata që realisht e bën një punë që ndoshta me entuziazmin e tyre si të ri dhe duke dashur të dëshmohen, ngritën vlerën e sistemit shëndetësor. Dhe prandaj nuk duhet të mbaroj këtë emision të fundit tuaj të provitës pa më u shpreh një falënderim publik mu këtij grupacioni të mjekëve të ri. Duke parë parasysh krejt këta, ne duhet të cekim se sistemi shëndetësor duhet të bëhet investime. Investimet e para që duhet bëhen dhe janë më të vlerëshme janë në resurset njerëzore. Dhe këtu unë këtu shpreh edhe revoltën e gjithë mjekëve në vendimin e fundit të rritjes së pagave të punëtorëve shëndetësor vetëm në 5% për vitin e ardhshëm, duke marrë parasysh se nuk u mbajt premtimi i dhënë në vitin 2020 dhe në vitin 2021 dhe të kese rritje të pagës nga 10%. Kjo nuk u realizua. Më pas, investimet kapitale në sistemin shëndetësor, bëjmë fjalë se qendra urgjente e Tetovës nuk është e përfunduar gati se 10 vite. Rekonstruime në për spitale, rekonstruimet në për spitalet të maqinisë perëndimore dhe pjesën shqiptare janë shumë më të vogla se rekonstruimet që janë bërë kapitale në qendrën klinike universitare dhe në institucionet tjera. Flas për pjesën që neve na tangon. Kërçova, spitali Kërçovës është i të mërshëm, disa ekzemplar eklantant të diskrepancës së zhvillimit dhe investimeve në sistemin shëndetësor. Po, prandaj po them zdi pse keni qenë kaq të heshtur. Do të them, kur u tham këtu, jeni të sigurt se këto muhabete ashtu të shprehen, këta këshilla, këta fakte, i keni shpalosur edhe në Ministrinë të Shëndetësisë. Janë protokoluar dhe kanë shkuar se përgjithësisht. Janë shpalosur. Edhe pse ne, për atë pjesën që ne kemi punuar, në ndryshimin e ligjit të mbrojtjes shëndetësore, dhe janë përpiluar, janë futur ndryshime që i kemi kërkuar ne si esnaf mjekëso, por ndryshime tjera që nuk janë jemi konsultuar, shpalosën reakcionet të opinionit dhe të grupacioneve të ndryshme. Letarun bloksojmë me nga 2 minuta ma mermendja, por nëse regjia sërish ma bën me dije se duhet të ndërprejmë, do e shkurtojmë, do me thënë, edhe ne qoftëm pyetjen, qoftë jo përgjigjen. Çka pritni në 2022? Ata që thash jam optimist. Do kemi edhe ministri, minister të ri, do kemi ndoshta drejtor të ri. Drejtora të ri. Pa, do kemi kushte të reja për pune. Edhe kështu me radhë, kështu që jam optimist dhe do të kesë... Çka do i kishit këshilluar, thjesht? Çka pritni për 2022? Thjesht i apeloj tek të rit, për arsye se sa ndëgjova tani shumë shpejt dekanati i Fakultetit të Mjekësisë të Shkupit ka pas një numër shumë të madh të doktorantëve të ri, domethënë ata të cilët kanë rezistuar studimet postdiplomike, do kisha apeluar që edhe shqiptarët të zgjohen dhe të dhe se ka një numër të konsiderueshëm ata të cilët kanë marrë regjistrimin, do të kenë shansën tani Fakulteti i Mjekësisë në Tetov mbaron gjeneratën e parë të doktorantëve tani shumë shpejt ndoshta do të filloj edhe Universitetit të Tetovës me hapjen e ciklit të tretë faza e ditë dhe këtu të regjistrohen dhe ata të jenë të bartës të gjithë fireve përmëtarive të cilët ne dërën nga dalë duhet të halon të rive dhe me këtë kontekst ne edhe ne si shëqat shpallëm konkursin për zgjedhje në vetë shëqatën. Në 7 prill do të mbajnë apo jo? Në, të më thonë janë të hapura zgjedhjet, në 7 prill duhet të mbarojnë. Në më thonë të gjitha degët të cilët janë në shëqatën tonë, duhet deri në 7 prill të sjellin komendarët, të sjellin antarët e tyre të kryesisë dhe me 7 prill qofshim shëndoshim mirë dhe nuk do të kemi numër të madh të sëmuarve dhe me prezencë fizike të bëjmë zgjedhjen e kryesisë së re të shoqatës dhe të krevet kryetarit. Kështu që aktivitetet janë në vijim e sipër dhe ju dëshirojm sukses të gjithëve atyre të cilët do të konkurrojnë, do të mund të zgjidhen dhe të zgjidhin
në përfaqësuesit e vet. Po. Shkurt. Krejt për fund, qoftë, qka prisni, qoftë do një këshill, qoftë, qka ju klen tjetër në zemër, që se keni thënë. Dhe me thënë, kuptohet, shkurt, shumë shkurt, duke parë parasysh përvojët tonë gjatë kësaj pandemisë, pamë se sistemi shëndetësor është ai njën nga kryesorit të funksionimit të një shteti. Dhe rekomandim edhe qeverisëve tani, që është në formim e sipër, të bëhet investimet sa më të mëdhaja në shëndetësi. Fillimisht në resurset njërzore, më pas në atë të infrastrukturës shëndetësore. Dhe këta janë atë dy pika me rëndësi që duhet dhe që në prekin neve pundorëve shëndetësorë, veçanërisht mjekëve, që të bëjmë punën tonë më mirë që mundet. Kuptohet, duke krijuar kushte më të mira, ne do të ofrojmë edhe shëndetësi më të mirë për popullatën tonë. Dhe së fundmi, tani, duke parë se duhet shkurt, rekomandim të gjithë popullatës, mos kini frikë nga vaksinat. Vaksinat janë të testume, janë të bërë nga shkencëtarë mjekësorë, dhe nëse mendoni se një nobelist i yni, kemi fatin e të kemi një nobelist të shkencave mjekësore nga trojet tona të Maqedonisë, ka bërë një shkencë, kalibri i tij kanë krijuar edhe vaksinat. Ne nuk dim diçka tjetër se çka ka mrenda që u marim si ushqim dhe e konsumojmë, por të vaksina jini të sigurt se janë të sigurta dhe mund t'i përdorni për të mbrojtur shëndetin tuaj dhe të familjes juaj. Shëndet dhe çdo të mirë në vitin e ri 2022. Gjithashtu shëndet. Ju falemderoj shumë që çdo herë sinqerisht kur kam nevojë për tema të këtilla, ju jeni këtu, pavarësisht obligimeve të juaja, që të mundsojmë bashkërisht të realizojmë një emision të këtij, i cili normal se i ka lëshimet e veta, ndoshta edhe notën shkurt, notën për të provitës. Vjet. Jo, jo, ju të mosti. Kemi lëshime. Provita mund t'japëm notë 8. Por se vdijes 10 plus sigurisht. Kjo, besoj që në TikTok nuk do të shkon. Ishte kënaqësi t'ju kem kërshikues të nderuar, megjithatë është një emision për fund vit dhe sa duket ndoshta s'është gjendja edhe qeshemi shumë, por megjithatë jam personi ti, dua që t'ju ofroj një pozitivitet, qoftë me lëshime ndonjëherë me gabime, me pse jo ndoshta edhe shumë kë nuk kam mundur të ftoj në studio të provitës, jo që s'kam dashur, po thjesht o nuk e kam njohur, o thjesht nuk ka qenë dita për të aftuar, kështu që studio e provitës është e hapur si gjithnjë për të gjithë ju që keni, doni dhe dëshironi të jeni pjesë e saj. Duke ju falemndruar gjithmonë gjithë këtyre që kanë qenë bashkëbisedues tonë në provitën ton tashmë veç edhe unë nuk di apo i vën apo jo 17 vjeç. Ju falemndroj që keni bashkëpunuar, shpresoj se edhe vitin e ardhshëm do jeni këtu bashkë me ne për ti informuar, këshilluar gjithë ata që ka nevojë për informacionin nga fusha e shëndetësisë. Dhe në këtë kontekst, si që thash, është emisioni i fundit për këtë vit. Ju uroj mbarësi gjatë vitit të ardhshëm, por para se gjithash t'jeni me shëndet. E shëndetin vetëm duke i zbatuar rekomandimet e mjekëve, ne mund ta ruajmë, duke ruajtur kështu shëndetin tonë personal, mund ta ruajmë edhe shëndetin familjar, edhe atë të shoqërisë. Shikues të nderuar, shihemi vitin e ardhshëm. Deri atëherë, mirëmbrëmje.